Për? Okej. Pasha Zotin jo. S'ka lidhje, vetëm Nuk, ke. nuk kam ditur asgjë. Okej. Për që u fshi, po. Që unë fshi këtë dullapi jam. Edhe për ato ke rrajnë, do më thonë rrajnë e dytë. Vesh Ajo, dije, vetë vesh dije. Që t'ja më kalzën muna i sen asan. As një lojë, as Unë lujë me ty edhe kam kalzu. Hej, hajde këto. Jo. Zgatë e dorën. Pse s'më kallzon? Ha. Pse s'më kallzon? Pse? Brat. Nuk e kom dit. Çka rënë ti? O ti, ftyrë Mos më thuj rrancë mu. Jo, Nuk jam rrancë. çka je ti? Ha? Se meshkujt me mu, jashtë, nuk e kanë as mundësin me mu afru. E kanë. Po që e kanë? Besom. Ami. Besom që nuk e kanë. Në asnjë mënyrë. Ja kishe kriju lidhje këtu mren? Ha? A ke ndryshu mendim? Jeshëm prime. Ua. Yes. A një lidha? A një bab për qifta? Jo. Këtë e kundër ta kam menduar. Ke më zbulu lojen që ke ba. No. Ose ta jo. Që ke me ba, hajde, ka zonë. Nuk plas. Ataj, qysh? Që ke me ba, ka zonë. Që sa vepa ti ke ti? Qa ko me bua? Qka? A një me, a tregohesh e menqë? Normal. Kur jam të e dop. Ale, që ke me thonë? Asnjëherë. Jo, se ti e bën të madhe. Mësim si ti. Unë kur të betohem për diçka që nuk flas, nuk flas. Për dhe sa arrin me njerëz që më kanë zili, Ty vetëm nuk të flas. besoj se Pasha flas. zotin asnjëherë, edhe për çështjen tonë milionin bri thash atë ditë, hiç nuk më intereson çka keni folur. Ta garantoj. Edhe jam puntuar se unë kurrë s'ju kam shtirë për minutë juve. Dhe këta e din shumë mirë edhe ti, se me pas dash më shtinë, ti kishe shtinë. Se kam bërë, betohem. Po s'u nuk më shtinë. Jo kisha mujt. Më besom që jo. Tash ndoshta jo, ma të po. Atëherë kam bërë. Benita, të lutem kontrolloje mikrofonin. Më falë. A, jo, unë ka zua jo. Qysh me nxjerr dhe vllai i madh. Hej! Çka? Qysh, Apo, ani, po shqip mirë. qysh me nxjerr mikrofonin për jashtë? Po, shumë mërzitshëm më duket sot. Evo, është shqipja tepër e keq interpretueshme. Shumë. Seriozisht. S'ma ka marrë mendja kaq shumë. Anja, po më kallzon ajo? Me prejtë të qyri qëto. Çto ka? Ku? Hajde bëjmë kallzor. Kallzor, nuk e bajt më, të betohem nuk flas. Kur të betohem, çe? Betohem nuk flas. Nëse do më kallzu. Ha? Çka? Të më dal? Të më dal? Çe i tu çfarë të më thon? Viz. Viz kujt? Çka? Jo. Ti të më dal. Ty be jo, kur. No. Pse? E ty fol më rejnë të rezi. E a i të balojnë? No. Benita? Pse? Yes. Po më i ma. Qërë s'po më shka i të fol? Po, valla. E dëb ti e pra. Ja. Kur e ke mendu këtë gjë? Ja, sot, ka dja. E ke fol me dikan? No. Me kërkan? Vetëm me mu? A flasi më vonë? Hmm? A më lënë të ndroj mendjen? Ta po më që dale. Oj, ku, ku, ku ta prej men unë. A po më që dale? Se di më shtime tuten. Jo, s'dale. S'dale që kom... Ka që shlune e e poshtë e je sot në Rusë. Unë të menu prej mend, mos ke pas një moment kështu dobësijet edhe thash, që jam mushme. Shumë e fortë emocionalisht, ekstrem. Po di që je fort, po edhe mërzitesh lehtë, atëherë thash, Benita, të lutem kontrolloje mikrofonin. a i ne, a i të balojna, nuk të Për? Nuk ke me dalë. Jo, beson. Okej. Okej, aty e pa çka dush. Me dinjë. Për tjetër pa çka dush. Mo edhe luftë, vetëm me kanë ti këtu. Më knaqë. Ani ma kur bash me nerva, kur qartë ato nerva si atë natë ato në gaming, kur më ke bash parta do. Ku, ku. Në qartë, a? Valla, po të nervozi e bo. Kur, bre? Atë natë që më ke thonë shparta do, kur tash po flas nga që. Jes, për di. Të gjumë mirë. Kur ka fol pa bajtonit. Me Që tha- tonin? Që ka thonë për Elionin, e unë ta bon aty që i këshyre plas gjelozja, dis diçka. Po me të gacmu. Ama ti e more ranë shumë, hej. Po ko, unë veç me të kasë me të pa pak me nerva, po ti... Damari. Këtë të dalë dhe pjesa e dytë, tim për vesh. Hani, që kemi full? Sa një. Hajde për kallzo. A? Jo, vesh kom e qitë vizën. Për punën e lidhjeve. Po. Pse? Special të arsyeshme. Po gjërat e bukura Të kanë brej nevojë që për kohë. shumë Ama të kam pas thënë. qëre. Po më pengon fakti se shumë për mas. Po vjen. Po më punë që më najt vlla dhe vetë, Zemër, me ty banu frymë s'ten me tjere marr ai. dhe apo den. Ty frymë nuk lën me Di marrë. që ish ma herët vetë kom dajt jashtë. Kom nevojë mu Ma bunëm ta qetësu. bëj pyetja qysh mund është një shtëpi me nejt me një person që rrin konstant nga te e të vjen mbrapa çdo gjë që bën. Po, E për nuk që t'jep kjo është liri. arsyeja? Edhe tema që kam nxjerrë aty kanë e lidhun pikërisht me tanë këto gjëna. Mos E nuk e di. kam hap kët. Ti hapi di. syt. E di, po, që kjo është arsyeja? Po je gut. Hm? Je gut. E di. Të kam pas thënë, s'ke nevojë. Nuk është që duhet me kriju diçka. E di, po nuk ka gabim trashanik. No! E po, Ku më radhe neve na duhet tek e fundja, okej, pak me speci sene, po nuk është që ka dalë diçka kuku qa me thonë. No. A ku ai ma keq. Jashtë në publik ma keq ka dalë ai. Ti, Ti ke Tash dashur ti po- lujt. tash kom dalë edhe ma keq. A ja. E une, që do me bë mu? Hm? Mu që do Ti me si bë? në këtim. Ë? Ti si... Jo, a? Me mu s'ke gja. Ha? Shok, Normal se s'ke as ma pëlqim. Qysh me pas gja? si kur ti për mu njëjtë dhe unë për Mune ty. me të bë me hangri kështu çdo ditë. Faleminderit. Ta vlerësoj. Mu dhemshëm me të thonë, bëma. No, jo, seriozisht. Tash e kam- hajt tash se ja No, fus no, ketchup, Benit. hajt futja. No, kur të vinë punat e buka, seriozisht, se cili kush do që ka i kërkesë ndrysha diçka, se më jo që më dhimen diçka, po duhet me hangër, se të buka duhet me hangër. Masanej, luftë. Kur dush. Mos pak rëp me labinotin, se Jo, pasha zotin. jo, asnjëherë. Nuk bëj grup grupacion me to. nuk den mirë. Jo, bre. S'po kam unë me Po, kon di, tjetër, mos u veç me qartë. to. Jo, bre! Veç me to, kom e bo grup. Është herët ala për mi definu grupet. Veç janë... Janë bo grupet këto. Janë bo? Janë tu bo. Janë bo. Kush është grupi, hajt? Po shihen. E ti e konsideron veten jashtë a mrena këtij grupi? Unë jam vetë zemra eme. S'kam nevojë për grup. As nuk i shkoj në grup kërkujna. Në Rri me njerëzit që i du. Amo grup. Nuk është e arsyeshme. Okej. Normal, duhet me pas aleanca, po... A dhe s'duhet. Është duhet me ditë me lujt. Normal. Në më mos harro që i edhe e bukur, kështu që mund është me shfrytëzu që nuk është që duhet me kanë njeri më inteligjent këtu, ose më manipu, duhet me kanë thjesht pako komplete. Me pas shumë gjana të ndryshme. Kaq. Po si do që t'jetë publiku, unë e besoj që e ka kriju adin mendimin për favoritin e vetë. Po, E ti din që ti të e kështu të shtëpia, për shembull, shpesh herë ndoshta ke zgjedhur më të bukurën. Ose ndoshta ke zgjedhur atë që e ka aftësi më shumë, atë që bën më shumë të botë, atë që është më e egër, ku me ditë. Ku normal. janë të tonë, mre? Sti. Për qetësie, a? Qa të ndodhë, mre? Sa, sa? Ku janë? Të tonë? Tek vendi. Zot maruj. E që këqyre, Benita, e në krahasim me tonë ju, të pak të në tregua, e mirë, e nejti këtu dhe i sa hangra unë e bukë. Qysh? Se lash tonin vetë. Klodin vetë. Ma mirë, gabim, e tërhjeki gjithë çka tha, thash. No, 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 no. Ik, mia! Tonin vetë. Jo, më kjo, kjo, kjo s'është rezi. Ik. Benita. Ka da. Hej, unë e pe kom problema, e ke po edhe ulta, po ju ngatron juve dëve. I herë na ka gatru. Në çmend, po. I herë, i herë, I herë, një herë, i herë, një herë. i herë, Hajtë një herë? një herë. Bravo. Bravo, i thëmë veç. Ma gori. Vllai i madh më tha, vllai i madh Benita më tha jam ma... Mag diçka, mag diçka, nuk e njoh fjalën. A është ai që ban o e o. Tili. Oh my God. Kitë kafe mu kam bo. Në to më voj. Do të me mi bo, me mi la fjolla. Ha? To më voj, une? Kitë mu ka derdh kafja. Ku, jashtë? Patika. Jashtë? Yes. E pse ban kaq ftoft në Kosovë, bre? A dikush jashtë? E, jo. Faleminderit që nejte, ha? Ha? Faleminderit që nejte. S'ka përse Klodiano. Jo, Klodinjo. Ah. Klodinjo tash, ha?